Me zgjedhjen e sistemit të një ose dy të panjohurave, le ta shpjegojmë mirë nga mënyra matematikore, dhe në pas do duhet që ta programojmë dhe për çdo vlerë që ne do marrim si input, të kthejmë përgjigje se sa janë vlerat e x-it dhe të y-it. Le të marrim për shembull një sistem me dy të panjohura. Do të thonë që të kemi x-in dhe y-in. Pra gjithë qëllimi është të gjejmë x dhe y-in. Për shumë, nëse më marr një shembull të tillë 2x plus 3y barabart me 10 dhe minus x plus 4y baras me minus 3, për ta zgjidhur këtë sistem, ne mund të përdorim disa lloje mënyrash, ose me mënyrën e zvendësimit, ose me mënyrën për shembull zëmë sikur të shumëzoj njërën prej anëve, ta shumëzoj me 2, dhe në pas i mbledh të dyja krahët këtu dhe bën veprimet. Por ne do duhet të marrim një mënyrë tjetër, pra në informatik, le të marrim një formë të tillë. Për shembull, le të jetë x-i një raport midis delta x përmi delta, dhe të jetë y-i një raport midis delta y përmi delta. Dhe të tregojmë tani çfarë është kjo delta, pra si veprohet për të gjetur këtë delta. Për të gjetur deltën, veprohet në këtë mënyrë. Merren të gjitha koeficientët që janë para x-it dhe para y-it dhe vendosen. Pra 2, 3, minus 1 dhe 4. Dhe po I vendos kështu në dy driza paralele. Çfarë ndodh? Diagonale kryesore do shumësohen dhe do merren me plus, kurse diagonalja sekondare do shumësohen dhe do merren minus. Pra veprimi do dali këtu do jetë 2r4, 3r minus 1 del minus 3, por minusi përpara do dali plus 3. Atëherë veprimi I bëj do dali 8, 11. Pra, po ta shikoni, do thotë që delta shkoi 11. Le të shikojmë çfarë është delta x-i. Delta x-i është një dyshe e tillë, pra një kaçe, domethënë, që në vend të koeficienteve të lirë, koeficientë të lirë, do shkojmë e të zëvendësojmë tek vendi ku janë x-et. Pra, le ta shikojmë se do dali, pra 10 minus 3 dhe tjetra do jetë 3, 4. Me të njëjtën pamje, pra do jetë 40 plus I bie minus del plus atëre 9, vete 49. Le të shikojmë tani çfarë është delta y-i. Delta y-i është koeficient e lirë në vend të, pra do largojmë koeficientët që janë përpara y-it dhe do vendosim koeficientin e lirë. Koeficientët që janë pranë x-it janë fikse, pra nuk kanë për të ndryshuar. Do ndryshojmë vetëm koeficientët që janë pranë y-it. Atëherë I bie të jetë 10 dhe minus 3. Le të bëjmë veprimet. Minus 6 plus 10 është e barabartë me 4. Le të bëjmë raportet e tyre tani. Ne kemi 49 përmbi 11 doli x-i dhe y-i, pra delta y-i është 4 përmi 11. Pra çfarë kuptuam? Pra nëse ne arrim ta kuptojmë matematikisht këtë gjë, ne jemi në gjendje për çdo vlerë të numrit para x-it, para y-it, pra të 4 këto veprime dhe dyshet koeficient e lirë, pra nëse personi na jep si input, ne jemi në gjendje të themi përgjigje që x-i është kaq dhe y-i ka këtë vlerë.
Le ta kompletojmë ndryshe. Për shembull, nëse përpara x-it me vendos në trajtën e përgjithshme, vendos a1 x plus b1 y është e barabartë me c1, më pas a2x plus b2 y baras me c2, pra po krijoj një sistem të tillë. Çfarë kuptimi, çfarë do të jetë delta në këtë rast? Delta në këtë rast do thotë që do jetë a1, a2, b1, b2. Le të bëj prodhimin e tyre. Pra, delta do jetë a1 b2 minus b1 a2. Le të shikojmë tani për delta y-in, pra ose për sakt për delta x-in. Në vend të a1 a2-shit do kemi c1 c2. Atëre c1 c2 dhe b1 b2 do jetë c1 b2 minus b1 c2. Le të shikojmë tani delta y. Në vend të b1 b2-shit do vendosim c1 c2-shin. Atëre a1 a2 c1 c2 do jetë veprimi, pra do jetë a1 c2 minus c1 a2. Pra detyra juaj është që nëse ju do merrni si input, pra do merrni si input a1-shin, b1-shin, c1-shin, do merrni a2-shin, b2-shin dhe c2-shin, do duhet që ju të ktheni përgjigje dhe sa është x-i dhe sa është y-i. Por duhet të keni parasysh që pasi ta bëni këtë gjë, duhet që ta analizoni se sa zgjidhje mund të kenë. Do shikoni për shembull që ju do gjeni vetëm mund të rastisi që mund të keni vetëm një çift zgjidhjesh, pra x dhe y, them x y, mund të rastisi që ka vetëm zgjidhje 0 mund të rastisi që ka një pafundësi zgjidhje, mund të shikoni dhe rastin që kemi nuk kemi zgjidhje. Pra detyra juaj është si fillim fare të programoni të gjeni x dhe y-in dhe mbas të kapni të 4 rastet ose më saktë të 3 rastet, kur ai ka një zgjidhje të vetme, kur ka një pafundësi zgjidhje dhe kur nuk ka asnjë zgjidhje.